Pas konferencës së parë për shtyp për festivalin e 61 në Radio Televizionin Shqiptar nga autorët e këtij viti, në pranit të këngëtarve pjesëmarrës Manjolan Albani, Rovena Dilo, Castro Dizzo, Urban Band, Gjergj Kaçinari, Evi Reçi e të tjerë, e ku mungonte vetëm Elsa Lila që rikthehet pas 26 vitesh në këtë skenë si këngëtare, si konkurente në garë. Këngëtarët tregojnë edhe pse ka rëndësi skena e festivalit të Radio Televizionit Shqiptar për ta, por edhe ndonjë disavantazh nga votimi këtë herë 100% prej publikut për herë të parë si përcaktues për këngën që do të na përfaqësojë në Eurovision. Për mendimin tim betet festivali më mirë në Shqipëri për shkak se personalisht më vjen festival sepse çdo gjë është live. Pastaj pjesa e Eurovisionit patjetër që është një plus. Skena e festivalit është një skenë shumë familjare për mua. Mua më pëlqen shumë si skenë, si platformë, orkestra live dhe për këtë, domethënë shkoj bëj çevin tim. Është një pjesë e artistëve, muzikantëve apo këngëtarëve që kur arrin një far karriere shkëputen, ju duket festivali RTS-s vetëm si një skenë për të promovuar të rinjt. Ndodh në Shqipëri, ndodh në Itali, sikundër ka dhe artist karriere që nuk shkëputen. Unë mendoj që të gjithë janë në atë garën e madhe kush është më i miri, kush është i pari, kush është tek kush është tek të parët. Kështu që dhe festivali kombëtar është pak a shumë si kjo një garë, si kjo garë që ti jemi gjithmonë, ti jemi në treg. Mendon të fitosh Eurovisionin? Ne kontestoj vetëm në një pikë publikun, e publiku shkon pas trendeve. Pra nëse është një trend, pra nëse ti je në trend, ti mund të votosh edhe pa një këngë të bukur. Ata që votojnë janë gjithmonë të rit, pra 20 vjeçarët, 15, 18, dhe nëse një është një artist, le të themi që i takon brezit të adoleshentëve dhe të rinisë së hershme, e ka më, le të themi, më të sigurt votimin, sepse të rritrin më shumë votojnë sesa njerëzit e pjekur që janë në punë, janë familjarë etj etj. Kështu ky është risku. Manjolan Albani, pas gëzimit që nuk i ra të këndojë e para në natën e dytë të festivalit, por e 13-ta, sepse pavarësisht se ka kënduar që 16 vjeçë në skenën e festivalit të Radio Televizionit Shqiptar, duke u bërë sot një nga ikonat e tij, ka përsëri emocione. E duke lënë pas edhe polemikat e së shkuarës ndaj festivalit, ringjitet sërish në këtë skenë për të sjellë mesazhin e saj për shoqërinë shqiptare. Ka pasur momente që kam pasur absolutisht paknajsi dhe pretendimet e mia. Kam dashur që të ketë një transparencë në formën se si votohet. Këtë herë të është rikthyer besimi. E kam marrë shumë lehtë këtë herë, nuk e di pse, më pëlqeu kënga, thash nuk kemi shumë alternativa ku ne të shprehim shpirtin ton, veten ton, poezinë kam shkruar vetë, është thjesht duaj, në këtë jetë thjesht të duam.